Biseda ashtu si kush nuk kanë dëshirë me qenë kryeministë i arshëm i Republikës së Kosovës. Kush ju pengon aty në më shumë? Po unë nuk di se dikon të dojnë. Po dikon që se dojnë heq. Faktikisht çdo kush që përfaqëson Republikën e Kosovës si shtet, kur përmes një institucion, përmes një individi personifikohet edhe shteti, nuk është i dëshirueshëm në Serbi. Normal, ata e kanë qartë se duhet balafaqohen bisedimet e ardhshme. Dhe unë, pavarësisht çfarë politike u theq këtu, nëse përcillen mediat, e sidomos shtypi verdh serb, akuza kanë për gjithë secilin lider partive politike shqiptare këtu në Kosovë. Pra, nuk mund të thuhet se kanë ndonjë të preferuar apo ndonjë më të urryer. Kryesisht ata nuk dëshirojnë të pranojnë individit, politikanin si politikan, si përfaqësues i shtetit Kosovës. Kështu që nëse pyeten ata përzemërsisht, nuk japin, nuk kanë preferenca për asnjënin. Nuk e donash thashim thoqen Albin Kurtin. Sidomos jo krerët e UÇK-s, sidomos jo njerëz që kanë parimin politik, që qartë thonë se me Serbin vetëm fqinësi të mirë mund të kemi. Respektivisht çdo përfaqësues të institucioneve të Kosovës i cili e përfaqëson shtetin e Kosovës është i papranueshëm për Serbinë. Na jena mënu sonte me bo pak ma